Përshëndetje shikues të InfoKusit, sot së bashku me ne është një grua. Një nën e cila po lufton fuqishëm që të rikthej të birin e saj në krahët e saj, e që siç po pohon ajo ka një vendim të gjykatës, ku e ka fituar kujdestarinë e djalit. Mirë po i është marrë nga ish bashkëshorti i saj, Korab Blakçori, kundërleqshëm dhe po e mban fëmijën larg saj. Përshëndetje Artina. Përshëndetje. Na ke shkru me na njoftu për rastin, fakt ka qenë një shkrim gogja prekës dhe matën e djalit prej babajt të ti e ke konsideru edhe si rëmbem se kjo edhe a mundesh me na banë ma shumë detaje. Unë jam Martina Alshani dhe kjo ka qenë si veprimin i fundit me dalin media. Në luftën ti me pashpres për me imbrojt drejtat e mija dhe djalit tim. Unë dhe djali jemi në janar të vitit 2023, jemi ndarë kundër vëllnetit, kundër dëshirës edhe kundër ligjit, nga babaj i djalit. Si pas akë gjykimi që ka qenë në fuqi, unë kam pas kujdestarin e fëmijut, edhe ja kom lonë në vikend babaj i djalit, dhe prej ati vikendi a i nuk ma ka këthy, do më thënë në janar të vitit 2023. Kur ka kontaktu punëtorja qendrës për punë sociale, fillim i ka thonë, djali është smut, sot nuk po mundot me ardhë. Pastaj, njësë këti thotë, jo, djali nuk do më ardhë se ka ushtru dhunë nëna e ti. Pra kjo ka qenë hira e parë, kure ka marrë? Kjo ka qenë hira e parë. Do më thonë, i ka thonë, ka ushtru dhunë nëna e ti, edhe për atë arsye nuk do më ardhë. Kërë kjo ka ndodhë se, do më thonë, nuk ko në proceset sipër, edhe të mbajtë gjykata në Gjakovë. Edhe kjo ka qenë si tendencë e ish burrit tim, do më thonë me më paracit mu që ku më shtrudhun nda i fëmiju tim. Edhe ndarja jonë kalon pasoja shumë pari parushme. Nuk e di që më thonë, nuk e di se cila non e ninat ndarje për i fëmijës vetë, një fëmijë cilin unë e kam rritë, një fëmijë cilin unë e jetën teme e kumlon ona është për me rritë ato, edhe në fund të babaj e ti bënë kësi shkeljet ligjit. Unë e nuk ku marrë në bështetje nga asë një institucion. Do më thonë, këtë janarë kur e me ka marrë djalin, mu nuk më kanë betë kur gjë tjetër veç se më shku në stacionin policorë. Me kërku, po për policin nuk ishte në i gjohë kjo rëndësishme. Qak edhe në njërë jo formali më është thënë që pse po kërkën djalin t'i ku ke martu prapë. Njëte një është thënë edhe avokatit ti, do më thënë njërë jo formale. Do më thënë t'i shkanë në polici me marë, do më thënë një mbështetje për t'yne, cile nuk kënë pas plëtsisht drejtë, se u ko një akë gjykim në fuqi, ndërsa për ata kur gjo nuk është. Nuk kanë ndërmarrë, domethënë nuk kanë ndërmarrë. Ata e kanë thirr babain e djalit, bashkë me djalin, edhe djalin e kanë intervistuar pranit babait të tij, a do më shku te mami, edhe djali ka thënë jo. Pasi u fmin ta me një shumë mirë, ai ka shumë frikë nga babai i tij. Këto kanë deklaruar edhe raportet e ekspertizave, të cilat i kemi bërë kur është kërkuar nga gjykata. Në vitin 2018, do më thonë, nuk më fitu në gjykatën e apelit, është vendimi i parë. Dërima atyre, kontaktet janë realizu mirë, nuk kemi pas tendenca atyra. Mirë, po kur ishë bashorti, mund ka pa ditë në gjykatën e Gjakovës për ndryshim kujdestarie, atëra këto kanë fillu. Do më thonë, kjo e ka bo këtë, e ka rëmbyt jalin, do më thonë, e faktikisht i bje rëmbim, se nuk po përfill një vendim gjykate, edhe nuk e ka këthy motë unë. Kjo ka ndodhë pas si ka ardhë raporti ekspertizës, dhe më thonë një janar të vitit 2023, një raport të cilin kjo e ka kërkuar vetë, për si gjduket nuk ka qeni favorshëm për të, edhe pas taj ka vazhdu me bo veprimet të tila të kundërliqme. Dhe më thonë, prej janari 2023, deri me 23 prill, unë e djalin tim nuk e kom pa hiqë. Që është shkëthy djali herën e parë? Herën e parë është shkëthy, e kalon babaj vetë, në një takim një gjës ore, ka arë djali më taku. Kër ka arë djali ka qenë komplet i stresun,
nuk ka mujtë më shprej me mu, unë thjesht nuk e kum njohë djalin tamë. Edhe prap, unë e kum këthy, unë kum mujtë me ndalë djalin atë ditë, se e kum me vendim gjykatës, kum mujtë me ndalë, po se kum dalë për mes me kryu presion të djali. E kum këthy prap, a do në më shku po njëherë, a ka bo. Po unë e kum vrejt atë friken e ti. Oshë këthy djali të babaj vetë, pasaj të njësrit të më ka telefonu, të qajtë, ka fillu më vishme u shprej. Pasaj në vikend prap ka artë onë, kur ka artë onë, atyre i ka të regu ato vujtjet që i ka prejtu gjatë të në tre mujve. Ka thonë, mamu në gjithë natë këmë qajtë për ty, mamu në gjithë natë këmë lypë, kena festu bashkë, ata krejtë grumë, olu një më shedën, co vetëm, nuk më mujtë, s'ku mujtë mu da piteje. Babi më ka thonë, nëse ti vendosë më këty të mama, unë ku më ta njëtë mamin atër botë dhe ma keshti kur më nuk kimi taku mamin. Unë sinon një një te për keshë kur fëmin ta me këmë panë në atë gjendje të rënduar psikologike. Pastaj, njërë jo zyrtarë, dhe më thonë, të paliqme, ishë bashorti e ka regjistru djalin, dhe më thonë, ta tremuj djalin, nuk ka shku në shkolli, është më hullë drejta shkollimit. E ka regjistru në një shkollë private në Prishtinë, në mënyrë paligjshme, edhe me 15 maj mu thirrën në numër i telefonit, edhe më thëtë përshëndetje Artina, jeti nona ditë. I thëmë po. Thëtë, më vje keqë për duesh më arë njërë dhe shkollë, unë jëmë drejtoresha e kësaj shkolle, të lutëm hajde njëherë, se djali është shumë i stresun, ka nevoj për ty edhe po të kërkon ty. Unë i thëmë po të lutëm, pretëm të sonë duhet me ardhë për i Gjakove, deri të më rri me ardhë, edhe me njëherë ju njësë për Prishtinë. Ndërko drejtoresha e shkollës ka njëftu edhe ish burin tim, edhe ai ka më rri para me atë. Kur në kumë më rri në shkollë, e kumë gjithë djalin edhe ish burin të obori shkollës, edhe në atë moment djali, do më thonë prej frikës, më ka bo, jo mam nuk du më ardhë, jo mam du më shku të babi. Edhe ju kom afru djalit, i kom thonë, okej, okay, mami të kib, më shku ku du shti, ku dënë ti. Mami ju më du më shku të babi, ndërko djali ma shtrëngë i këtë dorën, se nuk u dzeke me folë, no stop, ma ka shtrëngu dorën. Edhe kërë kom pat presion që e ka djali, kom tirë drëtoreshën e asaj shkolli, kom thonë të lutëm, a ka mundësi me një zyre, me na ashti mua dhe djalin tam vetën. Ndërsa ishë burri në njekë në përkoridore, ku shkojshim na, të lutëm i këmë thonë drejtoreshë, a ka mundësi mos me na shtim dhomë me ne? Kemi hynë zyre të drejtoresha, aty djali ka fillu me folë, ka thonë që baba më ka nalë mu, me smi taku mamin, babi më ka shti me rajtë që mami ka ushtru dhundaj meje, unë nuk këmë dashtë kur më ndapi mamit, unë më koni lumëtur të mami, më koni lumëtur në shkollën, ku më koni. Edhe këtë bise djali e ka bo më zo shumë vogël për frikës që pilin babaj vetë jashtë. Edhe dikur i ka thonë drejtoreshës, drejtoreshë pra ka nej parë shkollë, shkallë prej katit dy që une me dalë mësme nga pa babi. Edhe drejtoreshë e gëllën jo me s'ki dërës unë për cili, shko një herti me mamin, pasaj me rivesh. Aty une ku marë djalin, dhe jemi njësë për Gjakov, dhe prej asaj dite unë e ku marë. Kjo rast është i paraqitën në policinë në stacionin vërjorë të Prishtinës. Aty djali ka rëfyqë që qysh para tre mujë për para, babi ja ka shkru në letër, kretë qysh me folë, qysh me kaldru qysh ku më shtru në dhunë, kjenë se ku më shtru dhunë dhe i djalit. Djali ka të regu qysh e ka trajtu babaj vetë, qysh ka pas dhunë fizike për babës vetë, edhe dhunë psikike. Veç unë e di si nonë që kom përjetu atë ndjenjë me pa fëmin tam në atë gjendje. Një fëmi i mërkullu që mos të thëmë së është djali jam, po në mësime ka qenë shëmbullor. Këto janë prova që mundu qëtë kush më shku me e pytë mësusen, drejtoreshe në shkollës. Në zonës ata se i klase që djali jam ka qenë shëmbullor. Edhe me ra në atë gjendje, për shkak babajt vetë, kjo është e të mërshme. Do më thëmë djali prej janarit dhe në prill nuk ka ndjek shkollën, pastaj kërë që këtu i tonë me 15 maj, prap ka vazhdu shkollën ku ka qenë shkollën më përpara, shkollën e njëtë, jënë video, jënë fotografi, gëzimi i djalit kërë që këtu i në shkollë.
me gjitha ato përpjekje, djali prapë e kaloi shëmbullor klasën, për kundër fakti që 3 muaj është mohuar drejta shkollimit. Prej 15 majit, edhe deri në gusht, baba i vetë nuk është interesu asnjëherë me pyetur për djalin. Disa herë djali ka folë me ta në telefon. Pra nuk ka kërku me e Jo, taku në jo. bazë të ligjit që ka pasi Jo, jo, caktuar. jo. Gjyshja vetë e ka thirrë, edhe baba i vetë jo. Erdin, a Derisa... mundesh më tregu cili ka qenë vendimi i gjykatës për këtë rastin që për puqa i ka inskenu që kënë se ti ke ushtrudhën dhe idealit? Do më dhonë, si që thash, ne ishim në proces në gjykatë themelore Gjakovës, edhe krejt këto ka ndiku që shkalla parë gjykatës, do më dhonë gjykata themelore në Gjakovë, që aj me e fitu shkallën e parë. Komplet është i pabazuar, mundin me marë eksperta me thirë, ku bazohet aj vendimi gjykatës, do të taj gjyqtarë për mëndim timin, aj ose ka veprun bazbindjeve të veta patriarkale, ose është shtyrë nga diçka tjetër. Është komplet i pabazuar pasi që thot fëmija është besu nonës në vendimin e parë, pasi ka qenë i vogël, ka pas nevojë për nonë, që do të thot tash fëmija është rritë dhe nuk pas ka nevojë për nonë, nonën tash po duka mi hek. Ani nonë që e kalon fakultetin për me e lindë, e kalon karrierën e vetë një kohë, e ka stupu jetën e vetë një kohë për me rritë atë fëmijë. Edhe do më thonë, atë arru rritë fëmija, tash ti po jalon e babët, qëfar gjyqtari është kjo, unë nuk e di qëfar është, të unë e ka kryu dom shumë të madhe dhe të fëmija jam, po nuk e di që lejon shteti ato me punu prapë, me kryu dom e tila dhe të njerës tjerë. Është komplet një vendim i pabazuar, cilin edhe e konfirmon gjykata apelit, cilin ma këthën djalin, ja hudhë po është komplet këtë vendim, edhe tash së fundi edhe gjykata supreme. Po, Artina, mundesh më më tregu prej cilës, në cilin vetë jenë doa, prej cilës mosh të e kerit djallin e vetëme, se përku që është dasht me ndoa jetën të ande, karierën të ande, prej cilës mosh e kerit djallin vetë dhe prindit a i ka interesu vetë në timu, apo është marrë ndë njëherë me të? Ne jemi nda, do më thonë një herë, jemi nda rrët 3 vite, pas ta jemi bashkuar, kina qëndru dhe një vjetë gjysë, mirë po gjatë gjithë viteve bëjmë mledhë bashkë, sa na kemi qenë bashkë me ta, unë non stop këm pas një dhunë psikike dhe fizike edhe në pranë idealit. Dhe sa në fund të viti 2019, unë e kom vendosë më nda përfundimisht për ti, edhe prej asaj kohë, do të thonë, unë komplet ju marrë me djalin. A është interesu gjatë asaj kohe për djalin, a të ka dhënë mbështetje financiare të paktën nëse Jo, të nuk ka paktën dhënë emocionale mbështetje është taku me financiare, djalin? edhe pse aje ka pas për obligim. Mirë po, aje mbështetjen financiare që është do është me dhonë, aje ka njës me dhonë, kur më ka pa ditën në gjykatë themelore. Do më në atërë për me figuru që aje po mbështetë. Dhe ja të rjo. A mund të shumë të rikut tash që sa se ke pa djalin edhe që shpëndi është, a ke pas nëjë kontakt pak të në ndonjë familjarë të ishë bashkëshorti dhe din se ku gjendit, a ke nëjë informacion për të? Do më thonë, kjo është hera e dytë që aje merë djalin. Herën e parë nuk e kom taku 3 muaj, deri me 15 maj, si që thash. Pas taj në ngusht, a i kërkom për me një pëlqim me bo, që a i moltu me djalin jashtë shtetit për pushime verore. Edhe unë prapë ku më ndu më të mirën për djalin, prapë e lejova, ja bona një pëlqim për molltuaj, që mos me e da edhe djalin prej babës. Edhe prej 19 gushtit mo nuk e ka këtu i soda se i ditë, unë nuk kam asë një kontakt me fëmin ta, asë një kontakt. A i din agendet Ndërsa brenda gjatë kësaj ndoshta? periudhe, një ditë më ka arë një thirrje në telefon për gjyshës ti, në telefon të djali, edhe kërë thirrje, unë e thëtë, më falë, se unë e pa hirit pas në thirrë, Unë e di që e ka qeni të ndim i vjallit tam për më në firmu. Do më thonë ju ka stopu. Ka provu me tirë, po më tënë që ka Po. provu me tirë dhe e ka ndalë. Gjatë gjithë kësaj kohë, do më thonë, unë kam bo dhe kalzim penal në prokurori për këtë person. Do më thonë, ka kalu një vjetë, por asë një vendim nuk është marë për nisje të hetimit, edhe pse provat jënë pamuhushme. Asë një vendim. Arti të sheki edhe vendimin e Gjykatës Supreme, që ka thuhet në këtë vendem? Edhe në vendimin e Gjykatës Supreme, do më thonë, i refuzoti pa themel të revizioni i zhbashortit ti. Do më thotë, prapë është kujdestaria të punë.
Rasti është i paraqitur në polici, në prokurori, edhe përkundër me dhjetra kërkesa, para shtresat e prokurori, unë nuk u marr asnjë përgjigje. Asnjë përgjigje të vetme. Artina, në e-mail e ke përmendë edhe një pjesë që qendra për punë sociale përshkruan gjendjen psikologjike të djalit. A mund të shpjegosh atë kund cilën vet ka qenë kjo edhe çka thuhet në atë përshkrim? Kjo ka qenë vitin 2023. Në mars, kur unë kum taku, do më thonë që ajme me pru djalin edhe me realizu një kontakti. Edhe kur ka arë djali, ka arë do më thonë me shpërthimet forta emocionale, vetëm ka qajt. Nuk guxoj ke me mua afru djali. Unë e di që shumë një në ato momente, nuk e di nuk javroj asni none në botë. Djali vetëm u dridhë, vetëm ka qajt. Ndërsa babaj vetë që ndrej ka atu dhe krekohen nuk ollit kemi i tregu djali që që sonjë më këtu. Mos ka bëti shka. Pas të ndimit disa arë që më dikur afrona të djali, afrona edhe djali ma bënë qështu që e kena pas një farë forme dhe me kena të lidhën me zemra, afron kështu po nuk fol, djali kur gjo, më shtrëngan, edhe i thëmë, pëse s'ma kjoru të të marësi, dhe që atë djali thëtë, mamë në këmë dasht, po edhe nalet, se e në kolitnin për babës vetë, nalet. Ose në i thëmë, a di që e kom ditë lindje? Po, di, e di, viç kanë. Edhe në qatë moment i më babaj vetë atë, edhe djali që shështu për qarëfu më mu, djali të pi fërkes i këdhe shkon të babaj vetë, unë e du flet kalimin, e shkollës, unë nuk du më najtë me ty, du më thonë prej një përqafimi që ishim, a i du më thonë si tashën babën e vetë kalon të babaj vetë. Fëmisim është duke më hu një drejtë themelore, e drejta shkollimit, tashë sa muaj, kërkush nuk ka marë asë një vendim, asë kërkush nuk lodhet me studiu kitë rast, pse ka ardhë kështu, dhe i sa në fund djetori dikun, mu më telefonë një numër, edhe thot, unë jam shëretja, jam inspektor arsimit Prishtin, edhe tha mordna, edhe më ndaj për mirë, thom, hajde shqë qërë se ta shdur një njëj që po dënë më marë me rastin tamë. Edhe kur po më thë, ta lej gjojnë atë të trejedhin, tha, duhesh me toleru ka njëherë. Tha, mu nuk për më interesojnë vendimet të gjukata, dhe tha, ti me se ba vete nesë, më thonë djallit, dhe me drejtu gishtin ka ti, më thonë mamë, ti më kilon pa shkollë. Tha, shëmë falë, zoj, a, di në rastin mirë, a, ki ledzu. Po, mu nuk për më interesojnë vendimet të gjukata, dhe mune nuk për duke të fmi me elonja shkollës. Edhe mu ndohet me mbo presion tonë, edhe thotë, qërë artina, nëse vjen një vendim, sepse djali ka mjetë pa shkollë, atër njëni prind ka me u dënu. Të më në regullë, unë jam ligjëresht, jam pasër. Nësë unë këmë bo një shkeli ligjore, ordënoni ja ku jam. E të shprezentu me emër kjo inspektore? Vetëm shërete. E të telefonatën e ke gjiru për shkak që me pasi dëshmi. Mandeja e ke përdor në gjykatë? Jo, kjo më ka thonë, pas ta jo. Së do më thonë gjykata viç ka përfundu, ke arë vendimi apelit, thonë e këmë fitu. Edhe kjo më ka thonë, une vi takohemi me folë për kitë rasë, edhe këmë në regullë, unë jëmë këtu, hajde. Po kjo, edhe ki me thonë, sa me fatë jam që më paskara landat e ti. Së unë i kur kjo hisa, në vi qajnë Skype. Edhe me të vërtit u gëzova, thëshë, ku këna ramë një njoj që pikru. Po sot asë i dita e mo nuk u lejmu. Do më thonë, aja ka qenë vetëm si presjan, më mbu mu. Më ka thonë Artina, ti nuk ka rëndësi që se ki djalin fizikisht, më rëndësi është mi ditë që djali është mirë edhe po trajtohet mirë. Falë zoj, ku pidin ti që djali është mirë edhe po trajtohet mirë? Më pas shfar informatave. I këmë thonë, zoj, a i ki lexu raportet e ekspertizave. Raporti ekspertizës të qartë që fëmija është i lidhën emocionalisht me nanën edhe më besohet mu. Raporti ekspertizës të qartë që fëmija ka frikë nga baba, sepse gjatë intervistës me psikolog, djali gjithmonë thotë, apo më dëgjon babi apo foli. Nuk kjo të regon një frikë pa më hushme që djali e ka. A i përmend edhe dy ekspertiza që jënë bon fakt të që ishë bashkëshorti juj, është mundu edhe me të shfaqi me problemet e shëndetit mendore. Mund të shumë në thonë a shëndetaj për këtë pjesë që shkanë? Ekspertizat, sikur herën e parë, në gjyqë, do më thonë jënë bo dy ekspertiza,
edhe tashti është kërku ekspertizë, do më tani këtë gjyëgjinë e dytë. To ekspertiza janë kërku nga ish bashorti, duke pretendu me shfaq mu si e cëmurë mendore, mirë po nuk e di qëfar prindi është ai, kur nënën e fëmis vetë, i thotë të cëmurë mendore, kur dije që smundjet mendore janë gjenetike, do të thotë nesë, pas nesër, edhe djali jonë, mundet me vujtë për një qërgullim i tillë. Unë nuk e di qëfar prindi është aja mëndën e i për fëmine vetë, kur nënën ja qënë smurë psikikisht. Po për fatë mirë, ekspertizat, do më thonë, kanë qenë reale. Gjatë gjithë të rëviteve jenë bajtë gjithsej tri ekspertiza, të trija kanë qenë favortimin, që të më bësohë djali, po këto si që duket kanë qenë jo të favorshme për to. Artin, pse mendon që me gjithë këto vendime të gjitha institucioneve drejtësisë në Kosovë, prapa i po e mbanë kundër letëshën djalin, pse pëndodhë kja? Kjo ndodh për arsye se unë e kam vetëm një përgjigje për krejt këto. Si mundet një person i vetëm me sfidu komplet sistemin gjyqësor dhe prokuroral në Kosovë? Gjithashtu, vlen përmendë që unë e kam paraqit në gjykatën themelore në Prishtinë, kërkesën për përmbarim, edhe më është aprovu, dhe deri tash gjyqësori nuk e ka leju përmbarimin. Do më thonë, prej tetori deri tash nuk është leju përmbarimi. Si ka mundësi më ardhë kjo? Këtë këto ka një përgjigje për arsye se ish bashorti im punon në një institucion të lartë shtetëror. Dhe gjithë këto i ka përdor, e ka përdor pozitën e ti për me mbo dëmë mu e mas shumë t'i djalit vetë. Pra, mendojnë që në një farë formë, organet e drejtësisë në Kosovë nuk po guxojnë as me i çu deri në fund vendimet që vetë i kanë marrë për shkak të pozitës së tij? Po mu nuk po mjep asni përgjigje tjetër. Unë nuk mbo kallëzim penal për ta, ka kalu një vjetë. Unë nuk u marrë asë një vendim të vetëm. Ku mbo kërkesë për përmbarim, e cila më është leju, mirë po gjykata nuk po ekzekuton. Për këtë rastin e fundit, tha që e keni qiu pa dje dhe në polici dhe në prokurori për shkak që a i po e mbanë kundër letëshëm djalin, atë Prokurori kanë po. ftu të pak të një herë që me u Asni herë. intervistu. Asni herë. Avokati im, do më thonë, ka qenë e ndrjedha me këtë situatë me prokurorin, me vjetra para shtresa, kërkesa, asnjëherë, asnjë përgjigje, edhe asnjë vendim. Do më thonë, për këta nuk është i rëndësishëm, do më thonë, nuk është i rëndësishme kjo, pse një fëmi po mbet pa shkollë, pse një fëmi nuk e takon nënën e vetë qësa, gjitha këto veprime jo ligjore nga baba i ti, asnjë nuk është dënu. Do më thonë, Kosovë, pse ekziston gjykata atëherë? Nëse ne i bojmë veprime, qysh po dojmë vetë, pse atëherë po ekzistojnë gjykatat? Pra te kemi ndu që zgjidhja e vetme edhe e fundit që të kam betësh me u drejtu publikisht edhe Kjo në është media. zgjidhja jeme e fundit, e vetme, në këtë luftë pa shpresë, do më thonë, që e kam tash e soku. E tim përdu pak me undalit të këtë fjesa, qysh e kujtan këtë momentin e fundit kër e ke pa djalin për e 6 mujta? Herën e fundit atë ditë, kur e ka marrë djali, kur e ka marrë babaj dhe djalin, kemi dalë me djalin më njëzë, djali nuk ka dashë më shku. Kam edhe familjarët mi që e kam pa, do më thonë djali në ditë. Mamu nuk pa kam qef më shku, i kam thonë hajtë mamë se kalën mirë, kemë shku në pushim të babi. Djali ka qenë shumë i mërziten. Qa ka bo fotografi me telefon, mamë ta bojmë një fotografi, thu se ja ka një zemra që a i mu nuk ka marë. Unë kum pas një lidhje të fort me djalin, këtë këta mu i mi vërtetu me gjithë dësën. Gjithë kush mundet më shku me vetë, se mësusi është në kontakt për ditë që me fëmin ka qenë. Ai fëmija ka dalë një herë i pa përgatitë në shkollë, a ka dalë një herë i pa krehe në shkollë, i pa la në shkollë, a ka dalë një herë me shenja dhune, si kur se kam pretendu. Këtë këto ka një përgjigje, do më thonë asë një herë. Fëmija em ka qenë shëmbullorë në shkollë, këtë kjo investim, këtë kjo falë investimi që unë e këmë bo për ato. Dhe në fund, do më thonë në Kosovë, më konë ngru, ti duesh milon karrierën tonë, duesh me bo fëmi, e rritë fëmin, edhe ma sa nëjnë nuk ki më kur gjo. Kështu, për mjë apë kuptu. Në momentin që është rritë, është largu të shmarë fëmijën. Ta shë e ka marko.
edhe nuk e than. Kërkush në Kosovë nuk merr një veprim ose me e dënu gjithë to veprimet paligjshme që i ka bëuaj. Bësa për kundër kësaj, edhe pse ka bëuaj veprimet paligjshme, gjykata shkallës parë, ai gjyqtar, edhe ja beson fëmin, pa asnjë fakt ku mund mbështet. Pse e ka bëuaj këtë veprim? Vendimi i parë i gjykatës në Gjakov. Po, parë gjykatës themelore në Gjakov që ja ka besu, domethënë, djalin në kujdes i shpurrit tim. Ai vet ka kërku një raport ekspertize, i cili nuk ka qenë i favorshëm për shburrin tim, mirë po gjyqtari nuk e ka marrë për bazë fare. Domthonë vetë ka kërku, edhe vetë nuk e merr për bazë. Unë nuk e di pse nuk e merr për bazë, kur vetë ka kërku, edhe është bërë prej një grupit ekspertve, që më i më thonë janë AIKA e ekspertve të Kosovës. Çka thuhet këtë ekspertizë? Në këtë ekspertizë thuhet që djali ka një atashim më të sigurt me nonën. Në ekspertizë shkruhet që djali, domethënë, ka frikë prej babës, se domethënë non-stop vet apo më dëgjon babi çka po foli. Gjithashtu në ekspertizë thotë që djali nuk ka nevojë më marrën pyetje, domethënë dëshira e fëmisë, edhe gjyqtari prapë se prapë vendos që fëmin më ia besoi atij. Që gjitha këto i ka udhë po gjykata e apelit, edhe tash së fundi edhe gjykata supreme. A the që këtë vendim e ka keq përdorur ish-bashorti së bashku me avokatin e tij? Po, së ish-bashorti im këtë vendimin e shkallës parë është munduar me i qitë në lajthit e institucionet, duke shku të shkolla djalit, edhe i ka kërku drejtoreshës me i marrë dokumentet e djalit edhe i thotë, ja, unë e kam vendimin, do më ta ka bo avokati ti, unë nuk e di ajë avokat se duhet me pas pak njëri njerëzillëk, duhet me pas pak moral, e jo më shku me rajt, me thonë unë e kam vendimin, ana dokumentat. Ndërko, për fatë mirë, drejtoresha shkollës u kon mirë informune, edhe i ka thonë, po, nëse ti ki një vendim gjykate, të lutë e masjel edhe me vullë plët fuqishme që ashtë, edhe unë të japë dokumentat edhe imi në regullë. Pra, këta gjotë e kanë nuk e ka pas. Edhe një vendim tjetër po, që e kipitu kujdestarin të me po. Pas. E përmend dhe pak edhe qendra për punë sociale në Prishtinë, këta që ke bo kallëzim penal kundër tyre, pse? Po, kom bo kallëzim penal për tre zyrtarë qendrës për punë sociale në Prishtinë. Fillimisht ata kur na kanë dhënë në gjykatë themelore në procedurë, ata kanë bo një farë raporti, kanë shkruar lloj-lloj gjanash për mua. Kanë marrë deklaratë fëmisë. Unë nuk e di çu mund të më shkruaj dikush pa një optikon, pa bisedu me dikon. Pra nuk kanë bisedu farë? Jo, ata me mu asë nuk më kanë njoft, asë kur gjohë, dhe më nëmë vi që i kanë shkru ato veta që kanë pas, gjithashtu ata e cekin, thotë për ishburin ta me ka një shpi kështo e ka, është i martuar, gruja ati punën, ka rokët mirë, ndërsa për ne në gjyq, nuk në interesën paga e bashkëshorë të zburitim, ne në interesën paga e ishburit. Dhe më thonë, ajo është më rëndësi, ata nuk e cekin asë ku punën, asa ka pak, as kur gjo, do më thonë, dalin komplet jashtë kompetencave. Edhe gjatë kohë, sa djali jam, do më ka qeni rëmbim për ishburit tim, ata kanë thonë njërë njëna kompetencë territoriale, jënë marrë me rast, dhe i sa në fund jënë dërzu dhe kanë thonë, jo, nuk është kompetencë territoriale e jona, edhe më sot asaj dite, ata nuk kanë bo asë një reagim, unë nuk u marrë asë një përgjigje pëtëne, me ditë a jënë shku ata me e kontrolu fëmin tam, me pa fëmin tam, apo qysh. Ndërkohë djali ka tregu që kur janë shku te qendra, kur janë shku zyrtarët e qendrës për punë sociale të Prishtinës, që ato kanë marrë pyetje në sy babës vet, shkurt. Nuk është që kanë shku me bu kanë kontrolla në shpi e qysh kanë cek në shënim. Dhe më dhënë ato i kanë bu vetëm formalisht. Ndërsa me ty nuk kanë pasur për kontakti. Jo, jo. Edhe i kanë dojnë me qesh, nuk janë marrë ma me këtë rast? Jo, unë nuk kam asnjë tashti djali im që po qëndron në Prishtinë, domethënë. Edhe është kompetencë territoriale e qendrës për punë sociale Prishtinës, ata nuk ku marrun asnjë reagim, as nuk e di ata a janë shkuar herë me kontrollu, a janë marrë herë me këtë rast apo kush. Në fillim ju interesoi kë rasti, domethënë janar, vitit kaluar, ndërsa tash jo. Tash janë tërhek. Do thamë për 6 muaj nuk e ke pas as të paktën edhe një telefonatë ose një kontakt me djalin. Jo, jo, jo. Mu më është më hu komplet kontaktimi me fëmin. E duke qenë se ke edhe vendimin e gjykatës, sa ki drejt me shku, me që, ndoshta edhe në lokacionin ku është se përku që është në Prishtinë, a ki drejt me shku
në shtëpinë time të akume që ke vendimin e gjykatës për kujdestari. Unë, si që thash, kom bo edhe një, kom edhe një vendim gjykatës themelore të Prishtinës që lejon përmbarimin, kom bo edhe urgjent gjykatës që me e bo përmbarimin e dhunshëm, me e marrë djalin edhe me e kthy tonë. Mirë po, që thash, prej të tori ka orë këtë vendim, asë një Së përgjigjës është kom dërmuar marrë. kërë. Për kundër fakti që unë kom bo urgjensa në gjykatë. Nuk e di si është e mundur kjo që gjykata mos me leju përmbarimin. Pra pëthënë që gjukata nuk po e lejan. Jo. Thash që... Gjyqësori nuk e di që e lejon mos realizimin e këtij përmbarimi. Unë nuk e di si është e mundur që edhe prokuroria i ka mbyllë kërcyt komplet për këtë rast. Këtë të veprimet pa leqë me të ishburit tim, prokuroria nuk e ka nxjerrë sot asnjë ditë asnjë vendim. Domethënë tash i mu po mvjen, bën keq, edhe nuk dënohesh. Por ndryshe këto raporte të gjykatave, të cilat unë i kam, se këto letra kam shumë, këto nuk e vlejtën kur gjonë Kosovë. Në nga këto nuk duhet me respektu ligjin, unë nuk e di atër pse egzistojnë këto gjykata. Gjithashtu, vlen të teksohet fakti që unë i kam shkruar këtë institucioneve, Ministri i Drejtësisë, Zyrës Kryeministrit, Zyrës Presidentes, Kryë Prokurori i Qytetit, Kryetarit Këshilli Gjyqësor, dy herë ju kam dërguar të njëjtin email dhe asnjë përgjigje nuk kam marrë prej tyre. Edhe në fund se më ka marrë zgjidhje tjetër, kam kërku ndihmën e Oleksit dhe për dy ditë kam marrë përgjigje. Tash edhe Oleksi ka thënë që do ta monitoroj këtë rast. Domethënë Oleksi ishte në gjendje për dy ditë me e kthy një email, ndërsa këto institucionet tona për një muaj e gjysmë nuk mujtën me e kthy një email. Prej askujt asnjë përgjigje nuk e kam marrë. Unë nuk e di atëherë pse i mbajnë këta këto emaila. Pra Artina ti tha që po mendon që krijt kjo padrejtësi po të bëhet për shkak se çve shorti juaj punon në a ki fakte për këtë që ai është punëtor në që ka qenë edhe çfarë fakte ki? Unë kam disa fakte që muj me dëshmu. Gjithashtu gjatë kohës sa kemi qenë martuar, unë e di që ai kum pa fotografi kur ai ka marrë mirënjohje. Kum pa letra nga ai, do të thonë që kanë qenë një njerëz rreth i tij. Do të thonë na e dim që këta punojnë në mënyrë jo formale. Mirë po, unë i kom disa fakte që muj me e dëshmu. Në rregull, po du tashmë u ndoaj se veç e përmendëm që tashmë e ki edhe vendimin e gjykatës supreme që në fakt është akti i fundit që ti e fiton kujdestarinë e djalit. Po du me u ndoaj pak në aspektin emocional. Normalisht e dim që njëcet e mundet me përjetu edhe familja jote. Pas parasysh që fëmija ime është rrit me prindë mi, ai ka pas një lidhje të fortë me nënën time, tash me ndjerë. Nëna ime ka përjetu shumë rronë, kura e ka marrë fëmin, edhe më ka pa mund në gjendje, kur që natë kua e për fëmin ta. Dhe sa nëna ka ndru jetën korek, edhe më bëse që kjo është shkaktarë, sa e nuk ka pas asë problem tjetër. Po ka qenë shumë e mërzit në përbujtanë. Kur më ka pa mu, si fëmija i sajt, kur më ka fëmija i sajt, kur më ka pa të ngarkune, kur se ka pas nipin e vetë afer, me cilin ka pas lidhje të fortë emocionale. Kur ka ndrujet në rajeme, gjatë ceremonisë burrinit, djali jam ka qenë shumë gjendje të rohë, saqë, në stop ka thonë, këjtë papi jam i ka fajet, sa im ka nalë mu, edhe nana u mërzit për mu. Është shumë rëmë. Nuk di me spjegu me fjalë, nuk di. Është shumë e dhimbshme me u da fëmija prej nënës. Sidomos, kur unë me djalin tam, kom pas një lidhje të fortë, emocionale. Kom bo gjithë dësan për ta. Po, dhe që të, po nuk pas në mujtë ma shumë.
Unë jo mundu me liqë, jo mundu me drejt me shku. Mirë po ma shumë, nuk po di edhe unë shka me bo. Ma kjo është veprimi jam i fundit, nuk di më ma shumë shka me bo. E rinë cilë është mesajët për institucionet e drejtësisë, për ato që realisht mundën me bo diqka për, për këtë pjesë, cilë është fjala jote e ndështa e fundit këtë për ta? Fjala ime e fundit është që këtë ta zgjuhtarë që punojnë këtu, duhet pak me u marrë në këtë raste, duhet me u thellu ma shumë, me i këqyrë, se një fëmi është ka hupë shkollën, unë si nanë, qëfar përjetime, kush i pagun këto, këto dame që jenë botë unë edhe të fëmija jam, këta duhen mu marrë me këto, e jo unë si gru gjithmonë me unë anashkalu. Kërëm vetëm polici, prej zyrtare femër, më ka thonë, pse po kërkon të ashtë i kidial. Institucionet tona, unë si që thash ma heret, ju këmë drejtu, mirë po asë njëherë nuk kanë këthy kur përgjigje, unë nuk e di pse i majnë këta ato e-maila, kur nuk janë të aftë me indimu qëtëtarve. Jo me indimu, po thjesht me e kry dëtyre në tyne, qële e takon. Unë nuk po kërkoj me mbo favor mu. Unë e po kërkoj thjesht me i respektu këto vendime, që shja. Së po kërkoj kur gjo ma shumë. Nëse vendimi kishen që kujdestaria me i taku babes, unë e kësha që durët dhe kësha thonë, ok, më rejbëllë. Dishta me mbajt pak edhe për pjesa, kina i mesesh për ishbashorten edhe për djallin, dështa ishbashorti ju edhe është e këtë intervjis, që ka kime i thonë? Ju kisha lutë më bakë thuj djallin tam, djallin tonë, se une nuk ja ko muhu asniher nuk ja ko muhu, kur ka dosh e ka taku, gjdo her ja ko më leju me pa, edhe jash kompetencave të akgjykimit, sa her ka kërku, unë vi që kësha lut me këtu djalin, mos me e manipulu djalin, mos me e ashaj djalit nonën, se këto e ndome të pak thyshme të fmija. Ndo shta fmija njëherë për momentin nuk ish faqë ato, po këto kanë më ndiku ma thonë. Djalit tam i kësha thonë, që unë e ku me luftu me për ty dhe në fond, njërat e mija, aqë sa ka mundësi, po unë besoj që me kretë mundësi që i ku më pasu, një ku më po. Nuk po din në asha ma shumë. Ndo është akum bo, sa akum ditë kum bo, mirë po une letra, ma shumë. Ndo është akum bo, sa akum ditë kum bo, mirë po une letra kom shumë kërkesa, para shtresa më prokurori, po nuk përdi une qka me bo ma shumë për ta. Po besoj që drejtësia në të shaldi kur vjenë. E përmendit disa herë dhe në fakt është goqa e rëndë me ndajlë djallin edhe prej drejtës e shkollimit. Që ka kështë pas me i thonë për këtë pjesë? Që të pak të ndështë me e këthy djallin në shkollë? Unë e di që djallin i mungon shumë shkolla, se u konë në zanë shëmbullor. Oshtë drejtë themelore, gjithë të fëmis me ndjek shkollën, lutë nga këthejën shkollë, se djallit thjesht e ki qërjen tu komplet. Unë nuk e di shka bon e i fmi tash pa shkoll, unë nuk e di si ndihet a i fmi. Ko unë e di që ajo konë shumë i dhonën ma shkollës. Është të merë që një fmi mjo muhu drejta shkollimit. A e ki dikën të familjes që pëtër me shfrytu rasin edhe me e falindiru ndështë që krejtë të vitet ka dojë ndime dhe ka qëndru afer teje që te me ljuftu për me e këtë djallë? Falindori printemi, vlovin, motren, që gjithë mu kanë qenë krameje. Gjithashtu falindori dhe burin tim, i cili është sjell me djallin tim në njërën matë mirë të mundshme, asnjëherë nuk ka pasë tendencat këqia, si kurse i ka shprej baba i djalit, që i ka detyru djalin, më thonë. Ti nuk guxon më shku në shpitaj, unë e kom me myt mamen, unë e kom i nxerë problema ati, që ka ndodhe në shpite burri mamit tonë, unë e marrë veshë, unë e kom aty shpi una,
Do më këtë kohë në kësi forma është mundu me manipulu fëmi. E ti në i milin që në e drejtu, do më thonë nipe, e ke përmendë edhe një pjesë që që shumë mundet me qenë një përsan më i forë se i gjithë shtetit dhe krejtë institucionet e drejtsis. A i përmendë që ndështë arsyeja mundet me qenë që a i përna në... Kisha dashtë prej teje për fund një mesazh konkretisht për institucionet e drejtsis, shka kërkan te prej tyne? Unë nuk po kërkoj kur gjo, asë më mbo një favor mu, unë po kërkoj tjesh këto vendime mi respektu. Tjesh me e kry dëtyrën e vetë që shduhet. Unë veç këtë e kërkoj për tëne, nuk po du më më kry favor mu. Tjesh unë letra kam shumë, po unë po du ata këto me vepru në basë këtëne. Me marrë një përgjigje unë prej tëne, sa ma shpejt që është e mundshme, me mbaru kjo, ky film, i të mërshëm që është të ndodhë me mu. Dhe me djalin tim. E ti falim diri shumë për kohën, për besoj që ndështë ta kjo s'ka me qeni intervista jonë e fundit. Shpresoj që gjanat të ndryshojnë edhe të kthejmë për të mirë, edhe besoj që na kemi me pas intervista edhe tjera, dhe shpresoj që t'jetë për lajme më të mira se ka që. Falim diri shumë edhe për jush, shpresoj që jarën tjetër me lajme të mira. Atër shikues të infokusit, ka që këshim në lidhje me këtë intervjise dhe me këtë qështje, bashkë këshim e hirave të tjera.